pagun çka në çiftin ton. Pja fillojna mas pari prej banesës. Banesa normale është pagesa ma e madhe, edhe ato e pagujone, që është komplet logjike për shembull për çdo burr, besoj. Tani harxhin e paguj one. Ka një herë edhe one, amo shumicën e kohës e paguj. Dhe 20 euro e pagun kështu në të turk, na kanë thënë hajt, po pagu. Ama, sa herë që dolna kështu me ble me hongër, për shembull në restorant ose me porosit buk, gjithmonë Lirimi pagun. Gjithmonë. Qëtasën e mohaj. Ashtu. Tani janë pagesa që kene janë sigurimet e kerrëv. Po, unë e paguj të kerit tem. Unë e paguj kerrit tem. Po. Tani është Ryma, ryma, po. rymën e paguj unë. Ujën e pagun ti. Po. Tani telefonat i kena se cilin veti. Po, kështu, telefonat, normal. Fakturat e tona personale kena cilin tonat. Shëtitjet të sanat nuk është që i këshyrëm shumë, përveç nëse është një surprizë, për shembull, nëse unë kësaj boj një surprizë me dalë dikon, nëse kjo mu normalisht, se dhe pagun. Të vetëm. Nëse ball pagun, ata s'po na bin me. Po, vallahit. Ah, tash ti pampirsat e bebit janë. Kush ka me pagu? Unë do të. Po normal që ti do, të ne bëllë në mujnë barke ku mati, që tash të dush me i pagu. Barke ku mati. E kena kuptu. E kena Tash ti kuptu. ti me E ke harxhime. thonë për mi 20.000 herë që e ke mojt në mujnë barke, e kena kuptu edhe kejt me do të yes. Loni. Let's go! Na nuk jena qift kështu 50-50 që ka shumë qifte që e bojnë, edhe pse nuk e paragjykojnë as të çdo qift i E ka logjikën e vet edhe edhe i ban financat që shdon vet. Normal. Ama për mua gjithmonë burri do të më pagu. Pagesat më të mëdha do të më pagu burri për shembull. Por normal punoj edhe kam rrugën veti edhe për mua është normale me pas edhe unë pagesa edhe me i ndo do sene. Kallzana tash jo, qysh i paguni senet, edhe për juve a do të më pagu kejt burri, a kejt gruaja, a do të 50-50, a do të 70% burri, 30% gruaja, kallzana kejt në komente, po dona me ditë jetën e Mendimin e juve. juve.